da. Unë personalisht jemi lidhën së dherën letarin e Zotit. Qovën që jemë 800 metra në më tokë, 15 metra në altimbi letarë, qovën një se përfasje, jemi lidhën për letarit Zotit, dhe vetëm ta e kam shtetjen, dhe edhe të më prejti këtë ka ndihmë, edhe fali për dhe gjohë. A shësri është rendi dytë, që të mbanë me shpresë, të mbanë për gjithë krajinë, shësri, ja, minë naturë që jemë së këtë, jo veç mu, për gjithë njënën e kemë krah, shosim, për gjithë herë besimin në Zotë. Kush do qoftë, menaxhment, qeveri, kush do qoftë, kish pas mundësi kushtet e minatorëve me i përmërshu, sidomos sa i përket ajrimit minjerës, kë roba, kputa, qka i përkasin një minatori, tjetë i kompletum, edhe minatori kishte me punuhe, edhe ma me vullnete, ma me shumë punë ishin kërinashtë edhe ma mirë, se që kryen sot.